Revista e famshme udhëtimeve Continent Traveler publikoi listën e destinacioneve më të mira për vitin 2012 në botë. Revista që ofron këshilla për udhëtimet, ide pushimesh, informacion për vendodhjet më interesante, përfshin në këtë listë edhe dy destinacione ballkanike, në fqinjë Tanë, Greqi dhe Mali I Zi. Hoteli Ama në ishullin e Shën Stefanit në Malin e Zi që daton në shekullin e 15. I vendosur në një breg shkëmbor të ishullit të mbrojtur nga UNESCO, hoteli Sharmat me 5 yje përbohet nga 50 dhoma dhe suita tradicionale, ndërtesa me çati të kuqe, të gjitha me pamje nga deti. Me 6 qendra estetike, një pishin me pamje të mrekullueshme të detit Adriatik dhe një seri restorantesh, baresh dhe kafenesh. Dhomat janë të bukura me hapsir dhe pajisje high-tech, I vetmi tingull që dëgjohet janë cicërimat e zogjve dhe lëvizja e anijeve. Çmimi 700 euro çifti. Hoteli Grace në ishullin grek të Santorinit. Grace të ofron pamje spektakolare të ishullit. 13 dhomat dhe 7 suitat e mëdha mund të duken të thjeshta në dekor, por ato janë cilësore, që nga shtretrit, nga mobiljet bashkohore dhe pajisjet e fundit audiovizive. Shërbimet janë shumë cilësore. Ka një bar dhe një restorant që shërben kuzhinë të mrekullueshme mesdetare dhe që ofron pamje të mrekullueshme, veçanërisht në perëndim të diellit. Hoteli është përfshirë në listën e 101 hoteleve më të mirë të botës për vitin 2011. Panorama nga tarracat e Grace të lën pa frymë. Për të qëndruar një natë duhet të paguash 325 euro çifti. San Pietro di Positano në Itali, një hotel I qetë me shkëmbimve mbi Positano. Me pamje mahnitse mbi një nga gjyret më të famshme të bregdetit Amalfitan. Hoteli ka 62 dhoma me tarraca private dhe pamje nga deti. Restoranti, brenda dhe jashtë, shërben prodhime të kuzhinës tradicionale. Të tjera shërbime janë një plazh privat, një fush tenisi dhe si shërbim shtes, një anije për të eksploruar detin nga maji në shtator. Hoteli shquhet për kopshtet e Ermira, një kombinim perfekt I luksit me thjeshtësin, është sekreti I sharmit të ti. Të gjitha dhomat kanë minibare, ajër të kondicionuar, televizion satelitor dhe jacuzzi, ndërsa dhomat speciale quhen të tilla për shkak të pozicionit të tyre, strukturës dhe përmasave. Çmimet nisin nga 380 euro nata. Hotel Trezanton, një ndër më të famshmit në perëndim të Anglisë, me pamje të mrekullueshme të detit që kushton 190 pound për çift. Ndërtesa e lyer me blu dhe të bardhë është një ish yacht club I viteve 1940. Ai u ble nga Olka Polici në vitin 96 dhe u rihap 2 vjet më pas. Hoteli ka 29 dhoma dhe 2 suita familjare, kopsht privat dhe balkone private që hapen në verë. Restoranti vogël shërben një menu ditore të ndryshme. Hoteli ka edhe një dhomë masazhi si dhe ambient për chartera privat. Pamja është spektakolare. The Royal Crescent Hotel në Bath. Ndërtesa historike, dhoma të zbukuruara me kopshte të mrekullueshme që kushtojnë 345 pound çifti. Pjesë e hotelit janë pikturat me vaj të Reynolds dhe Gainsborough dhe kopshtet në pjesën e prapme. Hoteli ka 45 dhoma, barin dhe restorantin Dower House, ku pas diteve çaji shërbehet në dhomat e ndenjes dhe në kopshte. Klientët mund të vizitojnë edhe qendrat e estetikës. Çdo fund viti hoteli rezervon një mbrëmje speciale, ai cilësohet si një ndër më finët në Europë. Me arkitekturën e shekullit të 18, vendi ofron qetësi, arkitekturë fine, fal përdorimit të drurit të bambus.
St. Pancras Renaissance, me 5 yje, një çmim 250 pound çifti, është I vendosur në Londër. Hoteli është hapur vitin e shkuar, si pjesë e stacionit St. Pancras. S'mund të kishte vend më të mirë për trenat që I drejtoheshin veriut dhe kontinentit, ndërsa pikat kyçe të Londrës arrihen lehtësisht. Hoteli ka 38 suita historike, 207 dhoma bashkohore, një klub shëndeti, palestër dhe pishin, sauna, salon për meshkuj, ndërsa ndërtesa shihet si më romantike e Londrës. Hoteli u ofron mysafirve luksin dhe fantazin. The Fairmont Banff Springs është I vendosur në Kanada dhe kushton 190 pound çifti për natë. I modeluar me stilin e kështjellave skoceze, ky resort I madh u hap në vitin 1888, u rindërtua në 1920-ën dhe dy vitet e fundit. Ka 768 dhoma, shumica me pamje fantastike të lumit dhe maleve. Ka restorante, qendra për hidroterapi, pishina, ujvara dhe 23 dhoma trajtimi. Një vend historik që gjendet në zemër të Banff National Park. Kjo zonë është shpallur pasuri kombëtare nga UNESCO. Ndërtimi I hotelit në shekullin e 19 shënoi lindjen e turizmit në këtë zonë. Machu Picchu Sanctuary Lodge, vendi ku kombinohet komforti luksoz me shkëlqimin antik, kushton 725 dollar nata. Ndërtesa I përkiste dikur një hoteli të menaxhuar nga qeveria, por tani menaxhohet nga Orient Express. 2500 metra mbi nivelin e detit, I ndodhur në qendër të luginës së shenjtë të Inkasve, hoteli ofron pamje të jashtëzakonshme. Ai ka 29 dhoma dhe dy suita të zbukuruara me dru të errët dhe me detaje autentike peruane. Shumica e dhomave kanë tarraca me akses direkt në dy restorante, Tinky Buffet dhe Tampu Bar Restaurant, që servirin ushqime të kuzhinës peruane dhe ndërkombëtare. Aty mund të ketë gjithashtu edhe guida private turistike në vendet antike. Shkurt ofron argëtim dhe aventurë. Post Ranch in California. Nata këtu kushton 595 dollar. Hoteli ofron pamje magnitse të oqeanit paqësor. 40 dhomat romantike janë ndërtuar duke përdorur materiale të ricikluara, përfshirë dru të kuq të siguruar nga vozat e verës. Ata kanë shtretur të bollshëm, oxhaqe dhe dy vila të veçanta. Darka hahet në Sierra Mar, ku shefi kuzhinës Craig von Forster shërben pjata kaliforniane me ndërthurje europiane, shoqëruar me një listë verash të vjetra dhe të reja. Pjesë e hotelit janë pishinat, qendra e trajtuese si dhe vendet ku zhvillohen sesionet e jogës që të falin qetësi. Goro Goro Crater Lodge është hoteli që ndodhet në Tanzani. Çmimi këtu ka shifrën 1580 dollar nata. Është hotel me 30 dhoma I vendosur në cep të një krateri vulkanik në zonën Ngorongoro. Dhomat janë ndarë në tri zona ku nuk mungojnë objektet antike, kuvertat e kadifejta për shtretrit dhe lampadarët e ndriçuar në banjë. Kuzhina e freskët është e mrekullueshme ashtu si shërbimi, ku nuk mungojnë shërbyesit personal. Në këtë zonë gjenden rreth 30.000 kafshë të egra. Pamjet janë mahnitse. Jake's Camp është vendosur në Afrikë, në Botswana, vend që shquhet për kampet luksoze të safarit. I vendosur në cep të shkretëtirës së Kalaharit, kampi Jake-ut shihet si një nga vendet më luksoze për kampet e safarit në Afrikën e Jugut. Akomodimi kryhet në 10 suita çadra të stilit të beduinve, por me banja me stilin e viteve 40 dhe një pavion qendror për të darkuar.
Hapsirat janë të mëdha me sigjade persiane dhe shtresa pambuku. Ditët kalohen duke kërkuar zebra apo kafshë të tjera. Jack's Camp është I rrethuar nga mijë të tëra rërë. Në sezonet me reshje, peizazhi transformohet në një vend tërheqës për zogjt. Kushton $2,040 çifti për natë. Mena House Oberoi ndodhet në Egjipt. Hoteli ishte dikur një shtëpisë gjuetie, ai ndodhet vetëm 700 metra larg piramidës së famshme të Keopsit. 420 dhomat janë të dekoruara brenda dhe jashtë, kanë pishinë, qendër fitnesi, qendra të tjera bukurie, ndërsa një fush golfi pritet të hapet këtë ver pas rinovimit. 5 restorantet ofrojnë kuzhinë të jashtëzakonshme indiane. Dhomat dhe suitat në shtëpizën origjinale të gjuetisë kanë edhe pamjen më të mirë të piramidave. Ato kushtojnë $224 çifti. Shtëpiza u ndërtua në vitin 1869 nga mbreti egjiptian Ismail Pasha. Për çështje politike, ajo ju shit në vitin 1883 çiftit Frederick dhe Jessie Head që e përdorën si rezidencë private. Më pas, ajo u shit një tjetër çifti britanik. Amankora është një tjetër hotel I përfshirë në listën tonë. Ai ndodhet në Butan dhe një dhomë çift kushton $1,400 nata. Hotelet luksoze në Butan janë shumë të pak dhe larg njëri tjetrit, por mbretëria e Himalajave mori një stil tjetër në 2004-ën, kur u hap Amankora, e cila u zjerua në 5 zona të tjera në rajone qendrore dhe perëndimore, që kombinojnë dizenjimin bashkohor me atë tradicional, kanë restorante dhe qendra trajtimi bukurie. Hoteli është ndërtuar në rënojat e një pallati të vjetër mbretëror, ku mungjit fillestar kalonin çdo ditë në lëndina për të lutur. Kjo vendodhje është djepi budizmit në Butan. Gadishulli Hong Kong, ky hotel është vendosur në Kinë dhe kap një çmim prej £300 nata. Këtu arkitektura futuriste e Hong Kongut lidhet me të kaluarën kolonialiste të shekullit të 19. 300 dhomat janë të dekoruara dhe një kull e shtuar prej vitit 1928 I jep bukuri. Dhomat në kull ofrojnë pamje të horizontit, pishina dhe taraca ofrojnë pamje të portit Victoria dhe ishullit të Hong Kongut. Ka disa restorante me kuzhinë europiane, disa makina Rolls-Royce si dhe përfshihet transporti me helikopter. Pallati Taj Mahal është një hotel me 5 yje I vendosur në rajonin Kolaba në Mumbai. Pas ulmeve terroriste të 2008-s dhe rinovimit të plot, pallati u rihap zyrtarisht në ditën e pavarësisë së Indisë, në gusht të 2010-s. 560 dhomat janë pjesë ndërtesës së vitit 1903 dhe atyre u shtuar një kull moderne, që ofron elegancën europiane dhe indiane, si dhe luks në 44 suita. Zonat publike tregojnë dikimin oriental, indian dhe fiorentinas, me tavane alabaster, qilima leshi të prodhuara me dorë dhe shandan kristali. 8 restorantet ofrojnë lloje të ndryshme kuzhinash, përfshira të mesdhetare, lindore apo kuzhinën japoneze. Ka gjithashtu pamje të mrekullueshme të portës së Indisë dhe të portit, duke u cilësuar si hoteli me vendodhje ndër më të mirat në botë. Çmimi rreth £320. Blue Sydney, New South Wales. Ky hotel gjendet në zemër të zonës më luksoze e zbavitse rezidenciale në Australi. Ka 100 dhoma bashkohore dhe 36 suita. Zonat publike kanë një pamje moderne, ndërsa hoteli është I njohur për koktejlet dhe menun e pasur. Pamja është e mrekullueshme. Çmimi për një natë £175. Thank you.
Gjatësia 131 gradë, Uluru, Pona, Australi, është një hotel luksoz, ekosensitiv dhe romantik, gjendet në parkun kombëtar të Uluru Katatyuja, duke u kthyer në një eksperiencë mahnitse zbulimi. Është vendosur në zemër të Australisë në një zonë me florë dhe fauna të pasur. 15 tendat me pjesën ballore me xhama siguron një pamje luksoze për të bërë kamping. Strukturat konike të arkitektit Philip Cox mund të jenë frymzuar nga kampet e beduinëve, por ato kanë ajër të kondicionuar dhe banja të mëdha. Gjithashtu ka një pishin të vogël. Qëndrimi përfshin edhe vizita në fshatrat indigjene dhe komunitetet e artistëve, darka në dritën e hënës dhe në praninë e një astronomi. Ndërkaq, shërbehet edhe kuzhinë moderne australiane. The St. Regis Bora Bora në Polinezin franceze. Ky resort luksoz ka mbi 100 vila në plazh, secila me shërbyes të veçantë. I dekoruar me stilin bashkohor aziatik, të gjitha kanë kopshte private, disa kanë pishina private. Suita kryesore Royal Estate ka shefin e vetë të kuzhinës, një dhomë ngrënie me taracë në perëndim dhe një zonë private për trajtim fizik. Hoteli cilësohet si parajsa tropikale rrethuar nga ujrat e kaltra. St. Regis në Bora Bora të bënd të besosh se gjithçka është e mundur. Ai të ofron një ditë të paharrueshme nga shëtitjet me jahte tek zhytjet e deri tek një darkë e shishme me familjen apo miqt. Këto ishin 18 destinacionet më të bukura të sugjeruara nga revista prestigjioze Condé Nast Traveler për vitin 2012 për të gjithë të apasionuarit pas udhëtimeve, për të shijuar momente relaksi dhe kënaqësie në çdo cep të botës. Për ata që preferojnë detin apo malin, kuzhinat mesdhetare apo aziatike, luksin apo natyrën, hotelet e përzgjedhura po ju presin.